O kush e mbyll pak derën? Po thash mbyll derën, jo fik dritën e kar. Lexova që cigajat botë dëm. Që dita e lash, nuk lexova më. Dy fjalë kam për atë që më ka vjedh biçikletën më. Kujdes o vlla, mos jep komve shpejt se del zinxhiri. Alarmi më i mirë në botë është mami, i thum ngren 7, vjen orën 6 e thot zgjohu sa ora 9. Mu më kanë inat tash që s'kam lek, imagjinohet kem lek unë, o zemra, më rop shtëpi e vdesim. O zemra, thënë që kush shkel mut, o zemra, të ecë marr, por këtë që kam shkel unë e ka bo në i byth tërë se s'ka shansën. Këta gocat që thënë deka deka, a e kanë gjë fjalën për këtë, se duhen pastërtor? Sa fiksojnë në herë këta tipa që thënë që do bosh nesër. Unë si që do bëj sot, o zemra, jo më nesër. Ajde thëj si jetë kena, po që që kena nise kush i bote dy jetë muti si kjo. Ore, për zotin, isha çuni mirë, po më prishën kurvat vallajn e mo. Këta zysha që thëjnë ti mëso, po s'do. Dhe ti e vetë jetën, po s'do. Ma boni se tipi im, e di thash se unë s'jam kurrë thash si ti.